e shtuna ishte e të moshuarve. Pas disa javësh në izolim, të moshuarit në të gjithë vendin kanë dalë nga shtëpitë. Në fjer, ata e shfrytëzuan liridaljen për të lutur në kishë. Që ky popull dhe ky kom kudo që është, shëndet dhe lumturi. Inshallah sa më shpejt ky virusi të shkputet edhe njerëzimi të filloj jetën e përditshme. Sot dolëm neve, që dha urdhë kryeministri, që të dalim pensionistat se kemi 40 ditë rreth shtëpie, i themi neve. Të shumë kanë qenë dhe vlonjatët, që para ditën e së shtunës kanë mbushur lungomaren. Po ka lezetar, për e dhe, të ushplodhëm qikës, ishim të, si të burgosur, shputuam. Arre së pje, thotë, aji prekurori. Gjukaci, dolin, jo, ne i kemi zbatuar e zbatojmë gjithë një këto reforme, këto porosi, po së është problemi atje se problemi është që duhen edhe shëkjur dhe me masa tjera për shumë. Nuk orientoshim do të kur duhelëm, na ishi veshur sytë dhe nga i kën koka nuk i kën kemët. Në Berat, qytetarët janë shprehur se dalja u ka bërë mirë. U mbyllëm si puna dhe janë ka fast, edhe e gjë e mirë, të lihet një orar ka që shu, ka i duha me, zdo ma zgjë më të përë. A i për vetën tonë e bënë, po neve së marim veç. Sa mirë është di veta në një kjarkë. Pa. Te prekur. A kemi kënaqur s'ka të bakë ndalim 2 orë për dalë të edhe, a ikim në shpi. Të jemi rigoros edhe distancën edhe orarin. Në rrugët e qytetit të Lezhës, pensionistët ishin të vetmit persona që lëviznin para ditën e së shtunës. Ma mirë s'ka ka shkon, për sot si në ka dhonë këtë lehe për me dalë me bëjt gjyro, ka qeshen e pensionistave ka poshku ma mirë, se në ka lejo për me dalë për me bëjt fjeli vizje mes nësë i gjemi kësë të njësë. Sot i këtë ditë relaxi, ishte nevojshme, të jetoj me shpresën që të hapet. Në Kukës, parë që t'ishin me të moshuar, që shijuan që të sinë dhe rezet e djelit. Ma e shtrenë se liria nuk ka, po që dyja vekusur kemi qenë të mbyllën si të burgosën. Ma mirë s'ka. Këtë atë mirat e kena, nuk kena asë problem. Na për të mirën torë kemi një mshirë. E njëta situatë ishte edhe në Librasht. Ka bërë shumë mirë se kemi 20 ditë pa dalë. Arë, është bëllë është aja, po punat ditët e tjera, thuj. Një këj orar në ka bon në këtë gjenë dhe gjemi në shë mirë gjithë. Por është ku të ashtë të një orë, kemi një dhe më mirë të bote. Mi gjatë të gjenë mirë. Kjo është hera e parë që moshës së tretë ju jepet leje që të dalin nga banesat e tyre ku qëndrojnë të izoluar për shkak të situatës së krijuar nga COVID-19.